Ne kemi thonë që prindi është dera e mesit e xhenetit. Ti si musliman, çfarë synon mës kësaj feje që po i përmbahesh? Çfarë synon? Dashurinë e Zotit, xhenetin dhe të shpëtosh nga zjarri i xhenemit. Apo çdo njeri prej nesh, dashurinë e Zotit e shpreson me namaz, me agjërim, me zekat e kështu me radhë. Shpreson xhenetin dhe i lutet Zotit që ta ruaj nga zjarri i xhenemit. Ne muslimanët e kemi ndërtuar adhurimin e Zotit mbi dashurinë, shpresën dhe druajtjen. Okej. Okay. Nëse ti je shef fenë e Zotit kështu, prindi siguron të trija këto. Siguron dashurinë e Zotit, respektin ndaj tij. Siguron xhenetin, respektin ndaj tij. Të shpëton nga zjarri i xhenemit. Të shpëton nga zjarri i xhenemit, respektin ndaj tij. Kështu që një musliman i mirë dhe një musliman i vërtet s'ka hapësirë në jetën e tij fetare për të pas mos respekt ndaj prindit të tij. Asë zënka. Po si t'ja bëjë përshëllë, a i mgacmon, a i mërzit, ti të rriqu, s'ka si jërë faj baba, s'ka si jërë faj nona, gjithmon faj është i fëmija, të rriqu, Allah t'a shërbleft, po mje, më falë. Dil për shpije, po dil Allah për shpije, thot baba, dil për shpije, që problemi ka? E kom bo vetë unë këtë shpijit, po dil Allah, që problemi ka? Baba deri në 14 vjeç e ka për detyrë. Jep llogari përpara Zotit derisa të mosh 14 vjeç. Mosh 14 vjeç baba s'ka mos një lloj detyrimi ndaj teje. Të majtin shtëpi 15, 16, 17, 18, 19, baba është duke dhënë sadaka. Babës shkruhet kjo për sevap. Se ka më për detyrë. Si ta pejgamberi sa sem, "Wa in akhadha malik", edhe po të mori pasurinë tatë. Edhe po të urdhërojë me dalë për shtëpisë tatë. S'ka, baba është mbas Zotit, është baba me nonën, prindi. Mbas Zotit direkt, mbas Allahut vjen prindi. Ky thotë vetëm që i mërzis, po si kërkoj dot asfalje se. Po është problem i madh kjo punë. Në natë pas duhet i mërzitesh. Në natë dytë ti duhet të kuptosh se mos mërzitja e tyre ty mundson të fitosh atë që ti ke ëndër, xhenetin. E treta, ç'është kjo s'kërkoj dot falje? Pse? Pra nëse ti beson xhenemin, e beson xhenetin, unë nuk e kuptoj si mos kërkosh falje. Se ne themi një musliman, një njeriu qafir me qen, jo besimtar, po i hynë në hak, duhet më kërku Allahut. Dhe duhet më kërku falje, jo më prindit. Si mund thosh ti që do të sikërkoj dot falje? Po pse, se ma merë për dobësi, ashtu, ha? Po që jemi ne këtu, jemi dy kampe, jemi dy ushtri, kundra njëra tjetërës, ta merë për dobësi, po ta marë për dobësi. Pse më kush jeti? Ta merë ka baba për dobësi, po pastaj? E unë pendohem shumë për atë që kemë bërë, po ti që penduti, argumenti pendimit ta të është, i të shbabë së babë më halat. Më falë se e ngrita zërit, më falë se e trasha zërit. Jo, thotë e stabë e halal. Aty të fillosh të qajsh. Ky është pendimi vërtet. Pash Zotit më bë halal, se Zotit nuk më fut në xhenet, po se më bënë ti halal. Kështu ti thua babës. Edhe mos ta përsërisë më. Një sjellje të tillë. Jo, pa i bën kështu, as sillat ashtu s'ka problem. Jo, pa i po i muhabet bën. Po pastaj. Po i muhabet le të bëj. Po ti, sa herë ke bo poj mua betë kur ke qeni vogël? Së shmërzit në herë, babi jotë? Ska thonë në qumë, po ti 20 herë po i pytje më bënë, asë i herë. Ka në prim që i ka thonë fëmijës, po ti po i pytje më bënë një, gjithë më në i përgjigjet. Kurse fëmija mërzit, po ta kom thonë një herë, babë. Po pas të se herë ke thonë, që shkë mua betë? Vallaj, kur që thotë babës ta kom thonë një herë, vallaj ka të regu mos respekt në prindit, për Zotin. Kur që thotë babës, po ta thash një herë, po ishin një herë po i mua betë. Se nuk është mos respekti thjesht me i përtit apo mos me janë gju lafin. Edhe këto lloj sjelljesh që tregojnë egoizëm, që tregojnë menefërkizëm, që tregojnë
Po dëgjon, nuk e di se si më quaj, domethënë, këtë është shprehje të mos respektit ndaj prindit. Që konsiderohet në Islam prej gjunaheve të mëdha. Ke për t'ja pa lezetin tek fëmia jot. Nëse ti e ul kokën para prindit, ke për t'ja pa lezetin. Nëse nuk e bën vallaj, ke për ta shiju tek fëmia jot. Ka thënë pejgamberi sa sem, nuk ka mëkat në dynja që Zoti e jep në këtë botë shumë shpejt si mëkati i mos respektimit ndaj prindërve. Bën të njëjtën ditë i pyetjet, shumë të vështirë në raport me prindin e vet. Prindin ky e kishte pikatur në një vepër mëkat të madh. Dhe thoshte në pyetjen e tij si t'ia bëje ku dëgjon e tjerë e tjerë. I thash këshilloje, tha e kam këshillu, thash ke mbaru me kaq. Jo, po si të bon, o vëllat ashtë ti e ke mbaru punën të atë, a e ke këshillu babën, kaq. Këshilloje prap, kaq. Kush je ti që do me imat qëndrim babës, kush je? Në qatë drejt e imam që në ti qëndrim babës? Kush je ti që do me mësu babën, me bo babës, me nefreku, me bo babës, edukatorin? Jo, mërë zotëni, ti ke për drejt, ty të lejo e dejt e këshillimi, përkujtimi, kaq, e ke marru ti punën tate. Jo, pa e vazhdojmë, për le ta vazhdojmë, mërë zotëni, ty nuk je zoti, që do të mash në llogari babën. Ka i zotat e lartë, i cili i trajton robë me mëshirën e ti, me faljen e ti. Zotin e madhë që nga bëjt gjithë dhe respektuas në prindrëve, nga i falë gjuna.